Amerikanët thonë që nuk ka se nga të shkoj pa e njohur Kosovën dhe Serbia e di një gjë të këtillë, pra herët apo vonë do ta njohë Kosovën, edhe politika shqiptare unison Tirana zyrtare i është drejtuar Serbisë duke i thënë që duhet ta njohë Kosovën. Dhe kryeministri i Kosovës Avdullah Hoti pikërisht ka thënë se me këtë hap apo marrëveshje shkohet më tej drejt një Kosove në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ku fillon një rrugtim tjetër institucional i shtetit të dytë shqiptar në Ballkan. Është pikërisht So on the economy today, obviously, there's 1.4 million jobs that were added. At this pace, though, it'll still take a full year before all the jobs lost before the pandemic are regained. Is that good enough? I think what's happening is you're going to see tremendous growth in the very near future. Është edhe një herë përgjigjja e presidentit Donlad Trump ndaj interesit të një gazetari për çështjen e koronavirusit, për çështjen e vaksinës dhe për çështjen e punës apo të vendeve të punës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Siç po e thosha edhe më herët, ka qenë një interes i shtuar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për shqiptarët në Ballkan në këtë shekull dhe kemi parë interesin e tyre i cili të shpërfaqet në normalizimin në rrëzimin e komunizmit në Shqipëri, në një shtet të dytë shqiptar në Ballkan, tek marrëveshja e Prespës, marrëveshja e Ohrit, ku kemi një faktor të rëndësishëm politik të shqiptarëve në Maqedoni. Pra kjo fal Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qofshin demokrat apo qofshin republikanata. Kabineti i presidentëve amerikan ka qenë një kabinet i cili e ka ndihmuar faktorin shqiptar në Ballkan. So we're really starting to see those areas that popped up are really going down. The mortality rates, you look at the percentages, what's happening, and that's because of the convalescent plasma, it's because of the remdesivir, it's for a lot of different reasons, but we all, we do have therapeutics that are really having an impact, and you're looking at what's going on. Është kjo përgjigje e presidentit Donald Trump sa i përket better. So that's really something. pyetjes së gazetarit për vendet e punës dhe koronavirusin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. In particular, not only the great companies, but the companies, every one of them has said to me, if this was a more typical kind of presidency, I'll be nice. If this was a more typical kind of president, getting these approvals would take 2 or 3 years. And they'll have them, as far as we're concerned, they're very close to announcing some very big news. So we're honored by that. And I've had a team, whether it's Vice President Mike Pence, head of the task force, and all of the people on the task force, and they've really done a great job. I don't think they've been recognized for the great job they've done. And last night I read out in Pennsylvania, Latrobe, the home of the great Arnold Palmer, but I read out some statistics on how we're doing compared to other parts of the world. And we're doing phenomenally well. And if you took New York, because New York was just, really, they made a lot of mistakes in New York. But if you took that out, the tremendous number of deaths in New York, if you took that out, our numbers are just about as good as anybody in the world. And even without that, without taking it out, you see the kind of numbers we have. So we've done a good job. We've done a great job in helping governors. I think every governor is very happy. Not everybody expresses it to the media, but they do at the task force meetings. We've had task force meetings where they're laying praise on us, and then they'll go out and talk to the press, and they won't be quite as generous, but that's okay. But for the most part, I think we've helped. In every case, we've helped every governor, and we've helped them a lot. Gazetarët cilët janë të pranishëm në Shtëpinë e Bardhë, presidenti Donald Trump po flet sa i përket situatës së vendeve të punës, por gjithashtu edhe sa i përket
një vaksinë të mundshme për koronavirusin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai shprehet shpresë plot për një vaksinë të tillë. Vlen të theksojmë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në ethet zgjedhore. Në nëntor do të kemi garën zgjedhore midis presidentit aktual Donlad Trump, por gjithashtu edhe kandidatit demokrat Joe Biden. Magazine that was probably not going to be around much longer, but it was a totally fake story, and that was confirmed by many people who were actually there. It was a terrible thing that somebody could say the kind of things, and especially to me, because I've done more for the military than almost anybody else. You look at how the VA is doing, it's doing incredibly well. We got all sorts of things done, from accountability to veterans' choice to everything. And it's got right now the highest approval rating that it's ever had, 91% approval rating. It's never been anywhere close to that. Nobody's done what I've done, and that includes salary increases. Askush deri më tani nuk ka bërë aq sa unë kam bërë, thot presidenti Donald Trump, edhe sa i përket rritjes së rrogave të amerikanëve. Triliona dollarë janë dhënë për shtetasit amerikanë gjatë kohës së pandemisë. 2.5 trilion dollarë. To God that we never have to use it, but our nuclear is now in extraordinary shape, including new weapons. I just hope we never have to use that, because that's a level of power that you don't even want to talk about. You don't even want to hear about it. So it's a fake story, and it's a disgrace that they're allowed to do it. And very interestingly, I hate to bring up his book, but John Bolton, no friend of mine, I thought he was, didn't know too much about what he was doing. He didn't do a good job. But he wrote a book, and he talks about this incident, and he doesn't mention it. And frankly, a lot of reporters, even some pretty bad ones, they read that, and that was the end of the story. There's nobody that considers the military, and especially people that have given their lives in the military, to me, they're heroes. To me, they're heroes. It's even hard to believe how they could do it, and I say that. It's so, the level of bravery. And to me, they are absolute heroes. Thank you very much, everybody. Thank you. Thank you. President, about people who were captured. Thank you. Janë këto pra pamjet e drejt për drejta nga shtëpia e Bardhë. Janë gazetarët e shumë të cilët kanë ngritur. Është edhe një duar trokitje për këtë marrëveshje të arritur midis Prishtinës dhe Beogradit zyrtar. Ashtu siç po e thosha edhe pak më herët, është një marrëveshje në të cilën primatin e kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ato të cilat duhet ta kenë primatin në këto bisedime, në dakordësim gjithashtu edhe me Brukselin. Në 2011 kanë nisur bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve. Kanë nisur në Bruksel, vlen të theksojmë se kemi pasur në fillim baroneshën Catherine Ashton, më pas kemi pasur Federica Mogherinin që ka negociuar midis palëve, kemi pasur marrëveshje teknike, por gjithashtu kemi pasur edhe negociata politike për të shkuar ka normalizimit të marrëdhënieve. Serbia dhe Kosova, të dyja, kanë very important term. They've been working on this for ato many kanë punuar years, decades, për actually. vite të tëra, After a violent and tragic history and pasi years of historie failed tragjike, negotiations, my administration proposed a new way administrata of ime bridging the divide by solli focusing një on mënyrë job të re creation and për të economic growth. lidhur The two urat countries were able to reach a midis dy vendeve. major breakthrough, something that nobody thought was going to be possible, and I think it's going to work out very well. Askush nuk mendonte se do t'ja dilnim, ne do të punojmë së bashku me të dy, do të flasim për And I can say that Serbia and Kosovo have tremendous numbers of people in the United States. Serbia dhe Kosova kanë shumë njerëz këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ato e duan vendin e tyre, është shumë mirë që ju kemi këtu.
Është kënaqësi. There's been tremendous death over a long period of time, and that all stops. We've also made additional progress on reaching peace. Kemi bërë progres për të arritur paqen. Në lindjen e mesme, Kosova dhe Izraeli do të normalizojnë marrëdhëniet midis tyre, që do të thotë që Izraeli njeh pavarësinë e Kosovës. Kemi edhe vende të tjera në lindjen e mesme. Do të kemi paqe të madhe në lindjen e mesme. Askush nuk e ka thënë këtë për një kohë të gjatë. Serbia do të hapë një konsulat në Jeruzalem dhe do të lëviz ambasadën e saj në Jeruzalem. Tepër të rëndësishme të shajt për Kosovën dhe për shqiptarët që janë arritur gjithmonë marrëveshjet të mira dhe kësaj radhe. Marrëveshja i hap rrugë normalizimit të plot të marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë deri tek njohja reciproke. Por kjo është çështja që ne kemi ndjekur dhe që na është kërkuar nga presidenti Trump dhe nga ekipi i tij, i shkëlqyeshëm që kanë shtypur përpara këtë marrëveshje. Kur thoni që i hap rrugë, atëherë çfarë është ndryshe në anën politike sot që nuk ishte dje? Dhe çfarë u bë lidhur me temat e diskutuara dje për njohjen e ndërsjell? Pak më konkretisht, do të thënë, si do ta interpretonit këtë afrimin, një hap konstruktiv? Sot është hapi i parë drejt normalizimit të marrëdhënieve ekonomike edhe drejt marrëveshjes finale. Kjo sotit nuk është marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë. Është një marrëveshje për bashkëpunim ekonomik, për normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të dy vende, por unë e shoh dhe gjithë ne bashkë e shohim si një hap të madh, shumë duke parafruar marrëveshjen finale që është njohja reciproke. Unë thash edhe publikisht këtë çështje për neve, kjo nuk kupton një arritje të madhe drejt finalizimit të marrëveshjes me Serbinë. Çfarë ndodhi me atë pikën që bënte fjalë për njohjen e ndërsjell? U la për një kohë të mëpasshme, si do të vazhdojnë bisedimet? Bisedimet do të vazhdojnë sigurisht. Unë të hënën do të jem në Bruksel, prapë në takim me presidentin Vuçiç, për të diskutuar për arritjen e marrëveshjes përfundimtare për njohje reciproke. Faleminderit. Ju falenderit juve. Faleminderit që ishit këtu me ne. Është ky pra momenti i firmosjes së marrëveshjes. Është presidenti Donlad Trump, i cili ka në këto momente në dorën e tij edhe draftin e ndërkombëtar, i cili u firmos me 2 palët. Ja dhe duar trokitja e kreut të Shtëpisë së Bardhë, një nga personat i cili po kontribon në normalizimin e marrëdhënieve midis Prishtinës dhe Beogradit.